Një paketë cigare pothuajse në çdo dyqan ambulant të qytetit shitet me 20 lekë më shtrenjtë. Në fakt, shitësit nuk hezituan ta fusin në fuqi rritjen e aksizës për këtë mall përpara datës 1 janar. Ambulantët dhe kioskat e vogla gjatë festave të fund vitit shitën cigare me minimumi 10 lekë më tepër. Ndërkohë, ditët e fundit çmimi u zyrtarizua. Një paketë cigare do të na kushtojë 20 lekë më shumë. Ndonse në nxënës shumë shitës thonë se rritja është paksa abuzive, pasi ende po tregtohet në furnizimet e vjetra, ndërsa distributorët e mëdhenj ende nuk kanë filluar të shpërndajnë. Reagimi duampirësve është kundër kësaj rritje, por gjithashtu ata pranojnë se nuk do të heqin dorë dhe do të vazhdojnë të pinë pavarësisht çmimit. Të njëjtin gjë konfirmojnë edhe shitësit ambulant të cigareve. Ka pasur ndryshime që nga momenti që është rritur pra çmimi paketës pra juve keni vënë që janë kanë rënë blerjet? Edhe kanë rënë blerjet, po edhe ka blerje. Do thonë nuk kanë rënë shumë sepse e blejnë. Ato që e pinë do e blejnë patjetër. Dhe neve nuk mund ta lëmë se kemi moshë. Por qëllimi jon është ky se jam në dëshmim edhe as mas as dinë çfarë bën. Pensionist. Po si pensionist, ja dini do sa paketë kanë cigare konsumuar. Po mas vë dalin. Vetëm sa lëm bukurë se pim dohon, se pim dohon. Pra si pas jush, e keni pa mundu ta lini dohonë? Pa mundu, është për moshët që kemi. Faktikisht pas kusheve, jo vetëm unë, po asë njës dojtë të pinjë, se s'ka mështë. Që ishtë dërrejtë të akuma? Po. A? Si me ndoni? Ata kanë, ashtë mirë, pale neve, na bojë mikro. Rritja e aksizës ka sjellë rritjen e çmimit të cigareve, të karburanteve dhe pijeve energjike. Reagimi më i madh ka ardhur kundër rritjes së karburanteve, që janë rritur me 10 lekë për litër.